Do të flasim, si që kemi thënë dhe në hapjet programit, për festivalin tradicional të komedis në Mitrovic. Dhe, përmendoj, Mitrovica po duket që bëhet sot qendra e të qeshurës në Kosovë. Në vërtet. Kur ka kaq shumë komedi, kur ka kaq shumë komedi të mira, mandej edhe aktorë të mirë që luajnë komedi, normalisht që vjen natyrshëm me qesh. Kështu që Flora veç ka nisë, duket, a? A, Flora? Do nëse e përmend vetë vetiu, ndodhë. Flora më pritje. Mirëmëngjes, Flora. Mirëmëngjes edhe për juve në studio edhe për të gjithë shikuesit që tashme janë zgjuar dhe po na shikojnë. Ashtu si që paralajmëruat edhe ju, sot fillon festivali tradicional i komedisë këtu në Mitrovicë, ndërsa pranë vetës kam drejtorin e përgjithshëm të festivalit, Fisnik Istrefin, me cilin do të bisedojmë më gjerësisht për festivalin. Mirëmëngjes, Fisnik. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Është edicioni i 12 i këtij festivali, i vetmi i këtij lloji vetëm në Kosovë, mirë po edhe në rajon, të flasim për qëllimin e këtij festivali. Po, shumë e vërtet që është festivali vetëm i zhandrit komedisë edhe në rajon, edhe në Republikën e Kosovës, edhe në rajon e Mitrovicës. Qëllimi i festivalit është që sa më tepër të mbledhim njerëz të rinin që t'jenë më tepër afër teatrit, afër një, me qenë se teatri është edukativ, është ka terapi në vete. Kjo është qëllimi më i madh i festivalit. Do thotë që t'i mbledhim të rinjët dhe moshat e mesme që t'jenë sa më afër teatrit. Cilat janë ato tematikat apo fokusi i këtij festivali në këtë edicion? Ishin edhe vetë janë ngjyrat cilat i janë përzel, i kemi japë një rëndësi shumë të madhe, janë ngjyrat e fëmijëve ose atë njerëzve me nevoja të veçanta, këtë rast të autizmit, është muaj i kancerit, përmendej kundër kancerit të gjirit. Të gjitha shfaqet janë komedi, vinë nga 4 shtete, do të flasim për Kosovën, Preshevën, Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Është një festival me karakter garues. Po. Cilat kanë qenë kriteret për të bërë pjesë e këtij festivali? I kemi përzgjedhur ndoshta shfaqet më të mira të zhanrit komedisë i kemi parë gjatë këtij viti në rajon. Kjo kanë qenë këtu ndoshta mund të themi që janë kriteret. Duhet me potencu ose duhet me thonë që kemi njuri, kemi pedagog ose profesor të Akademisë së Arteve, të degës së regjisë ose të aktrimit, që janë të mirë njohur të gjitha trevat shqiptare. I kisha përmend, do thotë kemi Elmazin Urën, Besar Zaitin dhe Timo Flokën. Këta janë pjesë e jurisë? Po. Përveç pjesës e juri, sigurisht që është në natën finale, kur bëhet ndoshta edhe përgjigja, derisa e përmendim që është me karakter garus, mirë po, të cilët janë disa prej artistëve më të njohur që janë pjesë e këtij festivali? Nuk do kisha potencuar, apo nuk do kisha veçuar ndo njerin, me qenë se gjithë janë artist mirë, janë gjithë artist mëdhej, i kisha ftu gjithë që të vinë dhe të shohin tjetë një befasi. Ka risi në këtë festival, në këtë edicion? Krahësuar sigurisht me vitet e kaluara. Po, si vjet janë edhe punëtorit, workshopet, që i kemi gjatë gjithë javës. Kjo është ndoshta një risi për ndryshe edhe edicioni kaluar ka qenë njëjtë kështu me komedi, me artistë mëdhej, me artistë njohur. Për gjithë ata që dëshirojnë të vinë dhe të shohin këtë festival, sigurisht ju intereson edhe shikuesve, mund të hyjnë ka ndonjë pagesë apo si do të jetë? Jo, hyrja është falas. Qëllimi është t'u mësojmë rrugën njerëzve njerë deri në teatr, mandej që s'ka tjetër është. Po, për të bërë pjesë e workshopeve, si do të bëtë për zgjedhja? Është edhe workshopet janë të hapura për të gjithë, kështu që mund të vinë të gjithë të indëgjojnë dhe të shohin workshopet janë pjesë e tyre. Nëse keni me shtu edhe diçka për fund? Qka të them, i kemi 6 faqje, dhe të thëtë që është mësë kryesorja që e kemi ditën e premt, e kemi teatrin e Shkodrës Migjeni, cilët premjeren e shfaqjes e japin në Mitrovicë në kuadrë të festivalit, për neve është një ndërë shumë i ma. Fillon sonte dhe përfundon? Të shtunën, me datën 29 këti muaje. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.
Atëherë, përveç Fisniki Strefit, si drejtori i përgjithshëm të festivalit, do të bisedojmë edhe me Mirsad Firatin, drejtor artistik i festivalit. Mirsad, pak me vonis, po mirë që arrite. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, falënderit për hapësirën që po i krijoni festivalet edhe ngjarjeve kulturore në vend, veç mas së ngjarjes në Mitrovicë. Si e vlerësoni këtë edicion? Është një edicion që do të marrë mend gjithë jetën, kemi pas shumë vështirësi deri në këtë finale, mirë po energjia që mramë është vullos, është shumë pozitive edhe ajo do të në përqet gjithë gjithë javës. Kështu që nuk do të harrojmë asë njëherë për halët, po edhe për energjinë e mirë që mramë e vullosëm që i bje mas orës 12 natës, që i bje dita sot me ka fillu mirë edhe kome rrjedhë mirë gjithë javë. Të flasim pak edhe për programin nga sa deri në natën finale? Po, me kënaqësi. Sonte hapim me teatrin e Kumanovës, është një komedi e jashtëzakonshme, Burri Gruasime, është një komedi intriguese, është një komedi jo e zakont. Kumanova ka një trup lezetshme dhe qëllimisht kemi vendosë që me bon dere dhe Kumanovës, po dhe Mitrovicës edhe festivalit vetë. Për me vazhdu të nesërmën të martën me teatrin e qytetit Mitrovicës, pra i bie tjetë një koqire edhe pse jemi ndarë si institucione që organizojmë festivalin. Për të vazhdu me teatrin e Suharekës, i mbetan borç Mitrovicës, është Mitrovica është me shfaqen Vampirja, tekst edhe regji të Ardislamit, ndërsa shfaqa e parë, Burri Gruasime e Kumanovës është me tekst të Mira Gavran. Të mërkurën e kemi teatrin e Suharekës, teatri i qytetit e Suharekës, me një super komedi nga Miro Gavran prap, me regji të Gzim Hasanit, është shfaqja kërkohet bashkëshortiri, për me vazhdu matutje me Tri mendje në ankan, që është teatri i Preshevës, është një komedi nga Ferdinand Hysi me regji të Afeida Boriqit, është një komedi shumë e lezeshme, e shkruar enkas për shqiptarët edhe pse i fletë në barë botës, e veçanta e saj është që është shkru 30 vite më parë dhe është mëse aktuale sot. Pastaj vjen teatri Migjeni i Shkodrës, pra e potencaj dhe Fisniku, drejtori i përgjithshëm, që premierën e vetë, ja falin Mitrovicës, ja falin festivalit, për çka ju jemi shumë mirë njës, është me zhurë matë për te i skene, me tekst Michael Frey, Enke Fezullare është regjisore, Enke ne kemi në Greqi vazhdimisht, po kemi edhe në vendet evropiane. Është një komedi jashtëzakonshme, zhurë matë për te i skenës, është ajo që neve në interesën, ose gjithë në interesën që ka ndodhë atje mrapa, deri sa është tu punu një shfaqë, ose që ka ndodhë atje. Por me përfundu me teatrin Bekim Fehmiu Prizrenit, me komedin provo dhe një hersem me regji të Ilir Bokshit. Pra kemi një javë të ngjeshur me aktivitete, po e fola vetëm për skenën e mbrëmjes, me siguri më herët u përmenden edhe workshopet, u përmend... Aktivitete të tjera e bëjnë edhe më atraktive. Për të realizuar... Përmend ekspozita mirë, është një ekspozit shumë e veçanë që do t'jetë ha për qysh sonte, deri në mbyllje, pra është ekspozit nga klinika e mos, me fëmit e saj klinike, janë fëmit me nevojat veçanta, edhe ato pikturat, bukrat, atyret artistve të vegjel, do t'u jepen me qmimet bashkë artistve që shkojnë për vendet e tyre. Për të realizuar një festival i tillë me karakter garuës, sa është e vështirë të bënë gjitha ato përgatitje dhe sa ju nevojitet ko? Gjitha festival merë prafësisht një vit ko. Tek ne ndodhë edhe më tepër. Najherë prej mungesës e mbështetjes financiare që është baza festivalit, edhe kjo mbështetje financiare po serdi nga institucionet, qofë nga komuna edhe nga Ministria Kulturës, për sponsorët është pastaj shumë e vështirë, edhe pse ne i kemi shumë borçë sponsorve tanë, jënë këta pikrish shtylla e festivalit, se pa këta nuk do të mbahej. Po përkraje institucionale keni pas? Po, kemi Drejtorinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit Komuna Mitrovicës, pra komuna jonë e ka përkra festivalin edhe radisht me këto forca jemi të e bo festivalin edhe me sponsor tanë. Me Ministrinë e Kulturës e kemi një qështje akoma të pasgjidhur,
kemi disa shqetësime atje, po shpresojmë, sikur që është festivali pozitive, edhe atje merë një përgjigje përfundimtare pozitive, nga se një festival 12 vjeçar, një festival me karakter garus, një festival si që është festivali tradicional i komedis, është i vetmi në mbar vendin, që është profesional i edhe garuës, mos me unë bështet. Pse pikrish në Mitrovic? Me shpresu që ka qenë ai keq kuptim, diçka edhe mu gjetë zidhje. Me shpresa gjithmonë. Po me shpresa jemi që 23 vite të shpresu që këtë qytet do të bashkohet. Ne akoma nuk i kemi umë shpresat. Pse është gjithë pikrish Mitrovica? Këtu ka fillu, edicioni i parë, në vitin 2008. Themelusi këtij festivali është Zotëri Halit Barani, një aktivist në gjitha fushat e mundshme, po edhe që ja ka kushtu jetën e vetë kulturës. Kështu që ma vonë, Haliti Basalit ka vendosë që mëna e kalu neve si Braziri edhe për ta kalu në nivel plëtsisht profesional këtë festival. E që sot është shumë garuës në mbarë venin, po edhe në hapsirat mbarë shqiptare. Ka pas pak lehtësira duke pas e parasysh që 2 vjet e fundit edhe pandemia paka shumë në ka kufizu në realizimin aktiviteteve të ndryshme. Ky vetë po mduket që është pak me letë. Ky vetë është shumë me letë. Këto 2 vitet e kaluara për festivalin tradicional të komedisë kanë qenë shkatruse edhe pikrisht kanë qenë ato që e ndalen hovin. Qëllimi i festivalit është i mshefur ashtu mrapa, nuk është kurgjo sekrete. Qëllimi është me ndru imazhin e këtij qyteti dhe me përçu një mesazh tjetër për këtij vendin. Do të thotë këtu jetohet, këtu punohet, këtu është gjithçka bukur. Ajo e keqja që është botërisht e pashme e dishme. Edhe me ngrit nivelin artistik në vend. Po gjithsesi festivali ka vlerat e larta dhe ka një numër shumë të madh vizitorëve. Ajo që kemi na problem është me numrin e vizitorëve. Edhe këtë vit nuk kemi guxuar me bo hyrjen, me pagesë, mirë po selektimi është shumë i zashëm, po flas për njerëzit në sallë. Sepse çdo natë për 1400 vet i kemi këtu. Unë uroj që ju të na vini çdo natë dhe ti përcjellim bashkë shfaqet. Patjetër, me shumë kënaqësi. Ju uroj shumë suksese gjatë këtyre ditëve dhe uroj që në vitet e tjera të shkoj edhe më mbarë dhe të keni atë përkrahjen të cilën ju e shpresonit tash e shumë vjetë. Nuk kemi kur gjë për të anku, nëse u përmend ministri, u përmend si obligimi ministrisë ndaj gjitha komunave, nuk ndodhin aktivitetet vetëm në një komunë të Kosovës, që e sidomos nëse një komunë e Kosovës ka nevoj për përkrahje është pikrisht Mitrovica. Falënderit shumë. Falënderit juve. Ka që nga kjo lidhje e drejt për drejt, ku përmendëm dhe njerë sot fillon festivali tradicional i komedis, nga sot deri të shtunën në mbrëmje të gjithë ju që jeni edhe admirues të artit, sigurisht edhe komedis, mund të vini këtu në Mitrovicë dhe të shijoni përveç shfaqeve të ndryshme edhe aktivitetet të tjera, po e kaloj lidhja në studio. Po Flora, faleminderit shumë për këto informacione. Sigurisht edhe po besoj që ata që vërtet janë dashamirës të artit e të komedisë në veçantë mund vinë edhe ti shohin këto shfaqje. Edhe kështu ta mbështesin festivalin. Edhe të kënaqen të qesh. Edhe të kënaqen edhe për veten në radhë të parë. Kemi shumë nevojë për këtë energjinë pozitive gjithandaj. Sigurisht. Faleminderit shumë.